shkatruar në të gjitha anët me bjeshk. Në fillim të jepet përshtypja që ndodhësh në një rrugë të zakonshme, të një fshati në rrafshin e dukagjinit, ndërsa vëmendjen të tërhesh një kull me një projekcion mjaft të moderuar. Me një madhështi që sot është vështirë të gjendet, kjo është ndërtesa ku presidenti indier Ibrahim Rugova ka kaluar një pjesë të madhe të fëmirisë. Ne u takuam me familjarët e figurës së paharruar për popullin shqiptar, saktësisht me dajtë e tij në fshatin Lukavs të Istogut. Je me permet de souligner que la meilleure solution pour le Kosovo est l'indépendance avec bien entendu. Alit Rugova mban mend mjaft mirë Ibrahim Rugovën, për të cilin sipas tij fjalët nuk janë të mjaftueshme. Gjatë gjithë kohës ka qenë njëri që ka fol për të ardhmen tonë, ka fol për kombin tonë, po shumë pak shkurt po qartë. Ka qenë shumë modest, i rujtur, i matur në mendime. I matur në mendime, i matur në të hecur, i matur në ndeneja. Ai shpjegon se si ushtria saj kohe ka marrë gjyshërit dhe babajnë e Ibrahim Rugovës, duke ndikuar që historia e tij e fëmirisë të kaloj në për sfidat të mëdha. Ai ka qenë diku një 3 javë kur uzna apo udba e atërshme, ja kanë marrë edhe babën, edhe gjyshin, edhe sot e aso e dite nuk dihet se ku i kanë as eshnat, as trupin, burgos dhe nuk janë kthy më kur. Dihet edhe kulla popit me emër, dihet edhe kulla popit në Istog, kur atëherë ishte si burg. Bahimi met, pëthuj se pa bab. Dhe motra e babës, hala ime, ishte qike dhe nuse 23 vjeqe. Dhe si që ka thënë tradita dikur, ku nusja mbetet vejush, duhej të martohej me dikë prej familjareve të burrit. Po si të na që ka qenë adet, kanë prit dikur një 3 vite, dhe nuk ka këthyje, s'din kush as ku janë, as të kjanë. Kanë të duhe që ta këthejnë, që këtë njëra ka qenë të na, që nështë ka qenë edhe gabim, edhe si mas me dimit e mos kanë gabim, me këthyje grunë e vlaut për me marë dhe me bo ato të na, kanë duhe dhe ato gjona, kanë qenë kështu atëhere, kanë të tu të ta këthejnë, edhe motra e babës, nana so, që shë kemë qujtë nasa, hala ime, ajo ka qenë lidhën në gusht me prindin tim, me vlaut vetë. Vlazet e tjeri ka pas shumë matë vjetër, po me këtë ka qenë si moshatar me babën tim dhe kanë qenë shumë të lidhën njëni me tjetën, motër e vla. Dhe ka ardhë motra hala, pejtësar se edhe këtu, edhe i ka shpjegu babit tim, vla vetë që po dojnë me më këthyje, po dojnë ka informata, ka iniciativë, ka që dojnë me më këthyje, edhe vlajt i bjen, qysh me thonë, në dorë, të ta them në të nashagangën popullor, edhe i thë vla, nëse të kam vla, si ti me ki motër, mu, thët, nëse ki një ka fshat buk, se të emocionet e mija, mirë po, thët, nëse ki një ka fshat buk, për mu dhe për këtë djallë, me madhon, dhe bëjri gjemë me majtë, se unë, mas u krustit, babës Ibrahimit, e ka folë këtë fjallë, dhe ka thonë, mas u krustit, nuk e qesë kokët një stekë me këkonë, du me rritë këtë fjallë. Insistimet që nëna Ibrahim Rugovës të kthehej dhe të martohej me dikën nga familja ishin të vazhdueshme, por një gjë të tillë nuk e lejoj asese i ati i Alit Rugovës, për derisa motra e ti nuk dëshirante. Me motër kam bisedu që 3-4 ditë rreshtë. Motra nuk e ka sos me u martu mas burit që e ka pas u krugovës. Kjo më ka dhënë pesën edhe unë po këfëm pranë të tjënë e burave, nuk po du me kur gjo, po
po e thëmë fjallin e motrës, si ajo nuk e ka në tërmen, dhe me rritë këtë djallë, në rritë dhe në kofë në ime, ne sa të bujmë kemë u kujdes për ta, ja këmë thonë besen, jam besatu, dhe ka marë fond me jo. Ajo nuk u martua asnjëherë, ndërsa familjarët e babait të Ibrahim Rugoves asnjëherë nuk ndaluan së kujdesuri për Ibrahimin. Familja e prezidentit Rugoves nga Cersa, nga babai, edhe ata janë kujdes, siç kujdeset një prind për edhe dajali si shunë e kumë qujtë, agja i prezidentit, edhe e ka bo shumë për Ibrahimin, mirë po, si daj i prezidentit, gjyshi dhe baba jem, indjerë, aje ka dasht krahas me mu, dasht atë ma shumë se mu. Dhe për gdhelja, ledhatimi, ajo afrimi ndaj prindit tim, ka qenë qaqen ngullur e ngulitur në shpirtin dhe zemrën e prezidentit, sa që gjithmonë e ka quajtur bab. Jo daj, po bab. Mund të kuptohet raporti tejet i veçantë me të dy familjet dhe ndër momentet më prekëse, tregon për vizitën e presidentit të ndjerë në ditën e varrimit të dajes së tij. A ditë e vore, kur e kanë pytë, a të dhim doja, thot, jo, doja nuk më dhim, po më dhim, thot, prindi im, se prindi im i vërtet ka qenë ky. Kështu që kjo është ajo një pjesë e dhimshme e jetës e prezidentit Rugova që është të rritë jetim. Por e çuditshme për publikun mund të jetë mbiemri i njëjtë, Rugova. Me ardhë në komunën në Istogu, si në arsikur në prezidenti, familje prezidentit, neve në kam betë mbiemri i Rugovës, si atinaj, familjestinaj, si kur neve. Për ata të hirëmi Rugova edhe unë, Rugova dhe prezidenti. Po me barkë, unë jam Moriç, ajo është Laç. Dhe më thonë, ashtë një pashi i imi. Duke pasur shumë për të folur, një pjesë ishte e pamundur të mos i kushtohet kullës. Sot, Naim Rugova është banor i saj, sepse kushtet e kanë detyruar, por një kohësisht i kushton kujdes të madh. Kjo rënë vënë 2009, po në nuk kom pas zgjedhje dhe tjetër, pa shpijon, s'kom pas zgjedhje dhe jem hi me jetu në tonë edhe me mbajtë si në mëjtë në kushtet mija. Pa rogë, po jam me knasi shumë të mollë si jetoj në tonë, si më doke si e bëj femerin ti me kërë kom pasë në vitin 5 vjetë, 6 vjetë, 7 vjetë. Me shumë mollë, kujton edhe vizitat e shpeshta të Ibrahim Rugoves dhe fëmijeve të ti. Si kur vishin edhe fëmija presidentin në atë kohë, isha i vogël, luisha me ta, u knasha me ta, presidenti e shisha e kur vike, po ne ke me gjyshën ti me nga prakopshtije, mu më doke knasi kur lysha me thmin e tine. Se do më thonë, ishë një thmi shumë të meshëm, e më këshileshin edhe ta mua, se unë ishë thmi katonar. E kishim qef më konë zbashku me ta, te e mi dojë me konë zbashku shumë ofër me ta. E atër më doke të femeria, si kur në natë kohë, kur hinë tash, kur hinë apra të soba, si ishe qove ti, mu më doke si kur në isha ta thmi të lytë apra të soba. Gjatë vizitës në Kull, që sot mban emrin e figurës së presidentit, me ne ishte edhe Enver Boletini, historian. Për 22 vjetë me radhë, Qerim Rugova, gjyshi, doktor Ibrahim Rugova, se ka ndërtu dora e ti këtë Kull, dhe veçanta tjetër e saj është se murimi me gurë është shfrytzu me metoda e thinit edhe e thellimit, do me thonë, gati pa material lesë, për me ekonomizu material lesë. Kulla, pastaj është po ashtu e pasne përplot me elemente dekorative, dominojnë elementet solare dhe lunare, por ka dhe elemente dekorative të formave të ndryshme geometrike të trapezit, trombit e kështu me radhë. Por pse kulla nuk u renovua sa ishte gjallë Rugova? Këtu në rrafshet Dukagjinit, këtët e gjitha kullat kanë qenë të rënumërën gjatë
luftës ose të djegura gjatë luftës së fundit 98-99. Po presidenti Rrugova ka shumë ta ndërtoi këtë kudh. Se është edhe gati është rrit një pjesë të rinisë, siç e thej kam apar, ose këtu, po nuk ka dashur të ndërtoi kudhën e vet kushtu e t'i lën kudhat e tjera të mos marohen në rraf dogazinit të Ndrenicën, Llape, ku ka pas kudha. E për fund, Haliti pati disa fjalë edhe për rëndësinë e presidentit të ndjerë për 17 shkurtin. Qysh në fillimet e para, ai në vitet e 90-ta, ju kthej ki politikanëve të huaj ndërkombëtar, një proktatorat ndërkombëtar dhe një mbikëqyrje ndërkombëtare dhe një pavarësi, një republikë Kosovës, atëherë ka thonë, kishtë me qenë mjësorë dhe edhe qësi për rajone, për Balkone dhe për Evropën dhe për gjithë njëzimin. Pra aj është edhe një udhërëfys apo një arkitekt për pavarësinë e Kosovës, bashkë me shokët e tij,